universi përgjigjet veprimeve tona. Dhe për njerëzit që marrin veprime me kurajo dhe shpejt bëhen drejtues dhe vendimarrës në jetë. Që ne të suportojmë këta njerëz dhe këtë kapacitet tuajin, sot më tha komendori me Kejdin që çfarë mund të bëjmë më shumë për ta, për të motivuar këta njerëz, përveç që do kemi dy klasa përgatitje para dhe pas retritit për të gjithë, për ata që do regjistrohen, brenda dhe ata që janë regjistruar sigurisht. Ka njerëz që janë regjistruar, do jenë pjesë e këtij bonusi. Në mbarim pas retritit, do kenë dy seanca power up me Kejdin ku do kenë mundësinë që do kenë më shumë intuit individuale me Kejdin. Dhe dy klasa mediana. Ajo që unë dua të ofroj dhe të doroj si një gjë të veçantë, fenomenale, është zbulimi arketipi të gadhes suaj. Dhe në këto dy klasa, në një klasë do jetë zbulimi, si mund të kush janë, 7 gadhesis, në përputhje me manualin tuaj njerëzor, dhe kush është ajo tuaja më unike, dhe në një klasë të dytë, pyetje përgjigje si mund ta përdorim në jetë. Arsyeja e thash është dua të stimuloj vendimarrjen, veprimarrësit e shpejt. Procrastination, vonesat, gjithçka janë zakone që duhen ndryshuar. Dhe kush i ndryshon? Veprimi. Gjithmonë i ndryshon veprimi, jo fjalët.